është një gjuhë që pastaj përcillet ke ato shkallaret e tifozëve, që më lejoni t'ju them, unë kur mbin këta në lagje, du të mbyll dopjo penxheret, dyert të tjerë me radhë, sepse koret pastaj janë të tmerrshme. Ose kur do ta shohësh në televizor, siç ishte kjo ndeshja e sotme, që pa të gjitha ato polemika, duhet ta dëgjosh me zënë mbyllur, sepse koret e të sharave të tjerë me radhë janë të pajmëshme. Do kenë kartë tifozët? Po, është miratuar. Është miratuar. Iku dhe karta e tifozit është miratuar që të mërkurën që shkojnë.